Sa shkolla shqipe ka në Zvicër? Tani numri i shkollave shqipe ka kaluar numrin 100, 105 shkolla shqipe. 105 shkolla shqipe. Sa nxënës janë parë? Janë diku mbi 1670 nxënës, shpërndar në 18 kantone të Zvicrës. E gjithë kjo punë dhe gjithë kjo angazhim, gjithë këto përpjekje që janë bërë së bashku me prindrit shqiptar, sepse këta janë forca e shkollës shqipe. Sepse gjithë kjo punë, gjithë kjo angazhim që bëhet, bëhet me qëllim që këta fëmijë që i kemi në mesin ton, ta mësojnë dhe ta ruajnë gjuhën e nënës. Nuk ka gëzim më të madh se kur i shoh klasat në Zvicër të mbushur me fëmijë shqiptar, të cilët marrin abetarën në duar dhe fillojnë që nga e para të mësojnë shkronjët e shqipës. Ky është lajm i mirë për të gjithë mërgjimtarët, sepse gjithë kjo punë që është bërë në 2-3 vitet e fundit dhe kemi një rilindje, kemi një ringjallje të komunitetit shqiptar drejt pikave shkollore ku fëmijët kanë mundësi ta mësojnë gjuhën anëtare. Në procesin e hapjes së pikave shkollore, i nderuar Altin, dhe për të gjithë teleshikuesit e emisionit tuaj të nderuar, jam i obliguar ta them se janë në proces mbi 30 pika shkollore, sepse për të hapur një pikë shkollore nevojitet punë dhe angazhim dhe merr kohën e duhur. Sepse përveç kontakteve me drejtoritë arsimore të shkollave zvicrane, përveç kontakteve që kemi me prindrit shqiptar, me mësuesit që duhet i kemi gjithashtu në dispozicion, nevojitet një kohë 2-3 muaj derisa të hapet një pikë shkollore. Dhe për këtë arsye nuk është një punë e lehtë, por mbi të gjitha unë jam shumë falënderues të gjithë atyre veprimtarëve të arsimit, të cilët gjatë këtyre muajve, gjatë këtyre 2-3 viteve kanë punuar dhe punojnë në shërbim të gjuhës dhe kulturës kombëtare. Dhe me lejoni që edhe një gjë të them, se tani sot është data 13 nëntor dhe 14 nëntori përkujton hapjen e punimeve të kongresit të manastirit. 28 nëntori është shpallja pavarësisë së Shqipërisë dhe viti 1972 nëntori 1972-shit dëshmon dhe tregon 50 vjetorin e Kongresit të Rishkrimit të Gjuhës Shqipe, që janë tri data të rëndësishme që na dëshmojnë neve shqiptarve se kemi një gjuhë, një komb dhe një atdhë. Bravo. O vajzë i dashur, a ka mundësi me më zëvendësu në herë mu këtu kur të shkoj me pushime vla, në vend tim moderator se që ka kapak për këtë punë, he? Jo, kjo punë është e vështirë. Bravo, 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 shumë bukur. E tashi, që t'jemi sa ma korekt me shikusit tanë edhe një herë, po ju them që ky emision është për t'ju thënë gëzuar të gjithë shqiptarëve anë mban për festën e flamurit kombëtar. Mirë por, i dedikohet e kësaj shkollë shqipe, kësaj këtyre nxënësve, ardhmërisë të shqiptarëve në diasporë, sepse e tha edhe koordinatori zoti Sejdiu që janë mbi 1000 sa nxënës në Zvicër. E kjo është për të bërë vërtet krenar dhe mirë. Sa nxënës i kemi sot momentalisht në studio? Këtu është përfshirë një numër diku afër 100 nxënësve që janë këtu brenda 100. Dhe që janë jashtë. Ha? Dhe që disa që pritën në çdo moment të vinë sepse për hir të kushteve. Po pra. Se ne e filluam fillimisht që ta organizojmë në një sallë. Na duhet një sallë më e madhe. Do bëjmë sallën më të madhe sepse dimensionet e Fol Ship Show-t dhe gjitha anët janë rritur, na duhet një sallë prapë më e madhe. Do marrim masa për këtë pjesë për vitet në vazhdim. Edhe herë përsëri nuk mundem me lënë ta prindër pa duar tërhitje sepse mos më shën ta prindër kështu siç janë, nuk do ishin ardhur këto sot thua, nuk do kishin ardhur në shkollën shqipe dhe nuk do ishin veshur kuçezisë sot. Kështu që e meritojnë nga ne duar tërhitje.